Atëherë përballje me Mad Bombersat. Kjo është bo down i pari nga ekipi Mad Bombersat, Bruno. Bo down, heu, ka bo down, tak, heu. Nga një kill gjithër, 1 me 1. Nuk më shkenjen Mad Bombersat, jo. S'ka rëndësi ja fitojnë as fitojnë me Vicenzo. Thjesht i vlerësojmë si lojtar, si e lozin lojën. Negativi. Ja, he, kështu i ka bërë. Pa vra Vicenzo dhe pa vra dhe Bestin. Eu. Ale Bruno se këty kam shpresa. Mos të harremi gjo. Se nuk e di A sa lojtar ka Bruno që ka me kompjuter? Se vetë Bruno është me telefon. Se di ka tjerit me që janë. Mos harremi se mund të jenë dhe 2-3 veta me telefon, ë? Bravo, broja. Rreth telefona më duket si janë këta çuna, vetëm Big Big Bangu është me PC më duket. Shufit, shufit, shufit. Po lozi mirë çuna, po shife Bruno ça lëvizë ti bro. Shife ça po Bruno. Me PC sot tek tek. Tërbimi Bruno. Ça po broja? Ça Bruno që është? Një pjesë. Dhe së të Bruno, bro. I bon downer, vetëm Binaku dhe Besti ngeli. Bravo, bravo. 14 killa për momentin, ekipi Mat Bombersave. Po, kjo është grumi i tretë ose i katërt. I bon down dy veta, e ka ngel vetëm Vicenzo me Binaku. Ece. Gjalli Rusi Vicenzo, të ka uerë. E, bravo Vicenzo. Qa bëjnë këta? Janë të këqij çuna dhe. 4 me 4 lojën. Ekipi i parë që i merr 4 raunde. I fut spamit punë. Shumë e rume të që po bro, shive. Shive broja. Spam. Si zhapik. Uy, bon down të tre, ngeli vetëm Binaku. 6, 6, 5, 5. 5 me 4 këtarë. Këtos super bukur ekipi ma bomba që në. Ekipi Bruno, qa po bro, Vetëm Vicenzo ngeli. Unë të tre veta e bro.